Atëherë më rikthyer në këtë pjesë të dytë dhe të fundit të emisionit Pastel, ku siç përmenda pak më herë që do të kemi një lidhje direkte me Australinë dhe kësaj radhe do kemi një lidhje më saktësisht direkte me Nizamir Xhepi, moderator vullnetar në Radion e Komuniteteve 3Z dhe antar i Këshillit të Komuniteteve Shqiptaro-Australiane në Melbourne. Përshëndetje. Përshëndetje. Më dëgjoni? Po ju dëgjoj shumë mirë. Si jeni, më shëndet mirë? Po jemi shumë mirë, ju? Mirë, faleminderit. Atëherë kështu, zotrin Nizami, meqense jemi fillim bisedës, mund ta thoni çfarë kohë është tani në Australi? Në të momentin që po flasim. Jo. Mund t'u përgjigjem vetëm në gjysmën e kësaj pyetje, mund t'ju them se është shumë herët në mëngjes, por kohën e saktë leta gjen teleshikuesit tuaj. Faleminderit. Okej, okay, atëherë, po shikoj jeni në studio, kam përshtypjen është studio e radios 3Z. Jo, kjo është okay. Në fakt një mini studio e improvizuar në shtëpinë time, ashtu që është akoma herët për të qenë në studio. Është akoma herët. Jo, thash ndoshta vetëm për lidhje direkte mund të jeni pjesë atje, po më pëlqej ka shumë. Atëherë, ajo çfarë ne do të flasim sot janë aktivitetet që po bëhen nga shqiptarët atje në Australi. Mund na thoni pak a shumë për çfarë më konkretisht bëhet fjalë, për çfarë lloj aktivitetesh atje? Pra, muaj nëntori, si që dim, është muaj i shenjtë i shqiptarve dhe aktivitetet fillojnë këtu në Australi herët në fillim të muajit ku klubi futbolistik Shqiponia, që njëhet një ndër si klubet më të vjetër në diasporën shqiptare, është organizator i Kupës së Shqipërisë. Pra, është një mini festival sportiv ku në fillim ka filluar me 2-3 skuadra, ato të cilat garojnë këtu në shtetin Victoria. Por sot kjo kupë është shëndruar në një kupë mbarkombëtare shqiptare ku participojnë edhe shqiptarët nga shtetet e tjera jashtë shtetit Victoria, ashtu që si vjet patëm 11 skuadra, patëm dhe skuadra nga Brisbane, nga Sydney, nga Adelaide, dhe mendojmë që vitin e ardhshëm kjo kupë të zgjerohet të përfshijë dhe shqiptarët nga Australia Perëndimore, pra nga Perthi, dhe nga Zelanda e Re. Kaq sa i përket Kupës së Shqipërisë, që është një fillim i festave të nëntorit, por më vonë këtu kuptohet janë të përfshira dhe festat e nëntorit, si ngritja e flamurit, e cila bëhet në qendër të qytetit, në Federation Square. Ku të them, në vitin ka filluar kjo qysh në vitin 2012, ku për 100 vjetorin e pavarësisë së Shqipërisë u tubuan mbi 15.000 shqiptarë në këtë sheshtë të Melbourne-it dhe prej atij viti për çdo vit për 28 nëntorin, por edhe për 17 shkurtin ngrihet flamuri kombëtar në këtë qytet. Po ashtu kemi dhe mbrëmje ngazmore, cila çdo herë mbahet për hir të festave së nëntorit, por ajo që është më madhështore është festivali kombëtar shqiptar i cili mbahet në park, një festival i cili ka tani më një traditë mbi 30 vjeçare ku shqiptarët tuboheshin në përparqe për të festuar festën e flamurit, pra 28 nëntorin. Dhe kështu që tani më kjo festë shëndruar në një festival madhështor ku marrin pjesë mbi 2000 shqiptar, ku ka programe të ndryshme gjatë këtij festivali, si për shembull, si vjet komuniteti shqiptar australian nderoi me mirënjohje disa nga personat dhe shoqatat, organizatat që veprojnë këtu në Australi për arritjet e tyre të jashtëzakonshme. Ishte mirë që në këtë festival u nderuan me këto mirënjohje disa të rinj shqiptar, të cilët kanë arritur suksese të jashtëzakonshme në sferat e tyre të ndryshme, sidomos në sport. E vlen të cekim aty dy sportiste, dy karatiste shqiptar, Regisu Pere dhe Dardan Jahiu, të cilet 11 dhe 13 vjeçar janë kampion të Australisë në karate. Po ashtu underua me një mirënjohje dhe Luana Shabani, e cila 15 vjeçare mori pjesë në kupën botërore, apo në turnamentin botëror në Rom, në kickboxing, dhe u kthye me vendin e dytë, e cila për fat keq humbi në finalen, një arritje shumë e mirë.
Për te, po ashtu dhe Stacy Hyma, e cila është një kampione e Australisë, Oceanian Open, Tahiti Open, dhe pjesëmarrje reprezentuese e Australisë në lojrat olimpike. Gjithsesi, nderua me një medalje këtu dhe një lojtar, një portier, më mirë ta them, i cili bëri një rekord këtu në Australi, në moshën 13 vjeçare, u bë lojtari më i ri që ka marrë pjesë dikur në një lojë garuese në futboll, sepse në kuadër të kupës, skuadra e tij pati të lënduar pothuajse të gjithë portierët, portieri i parë, i dytë, portieri i tretë, ai në moshën 18-17 vjeçare, ashtu që 13 vjeçari shqiptar ishte ai i gatshëm i cili mori pjesë në këtë lojë dhe u bë një herë dhe lojtari më i ri që ka marrë pjesë ndonjëherë në një ndeshje garuese, por jo vetëm ajo, është me vërtet një super talent i cili pati disa oferta mbas kësaj ndeshje dhe për momentin ai luan në skuadrën më të mirë në Australi. Pra këtu si duket shqiptarët në Australi janë tepër aktiv dhe jo vetëm për organizime festivalesh ose festa shqiptare, por duke përfaqësuar kështu edhe Australinë. Pra, përfaqësisht sa shqiptar mund të jeni atje në Australi? Sipas censusit të fundit që u mbajt vitin e kaluar, dollën 19.898 shqiptar nëse nuk gaboj, po aty rreth afër 20.000, një numër që 20.000. 20.000, mirë po është një numër që ne nuk pajtohemi me këtë. Numri i sakt duhet të jetë aty diku në 30.000 shqiptar, sepse unë di vetë personalisht disa familje të cilët nuk u regjistruan në këtë census, dhe sipas asaj, sipas të dhënave që ka komuniteti dhe sipas të fundit kemi shumë shqiptar të cilët kanë erdhur nga Shqipëria, por edhe nga Kosova dhe mund të themi lirisht se numri i shqiptarëve mund të jetë rreth 30.000 dhe pjesa dërmuese e shqiptarëve jeton këtu në shtetin Victoria dhe ka një lagje apo një qytet më veti ku mund të thuhet lirisht se është qyteti më i banuar shqiptar në diasporën shqiptare ku banojnë mbi 5.000 shqiptar, të gjithë me preardhje nga një fshat nga rrethi i manastirit Këshava. Atër, zotrin Zami, lirisht mund të themi, po se ditë e Shqipën në atë vend humbësh. Është vërtet. Është vërtet. Atër këshu, ajo çfarë desha t'ju pyes është, ju jeni pjesëtar i këshillit të komunitetit shqiptar-australian, nga sa pjesëtar gjithsej bëhet i gjithë ky, përbëhet i gjithë ky komunitet? Këshill i komunitetit. Në këshilli i komuniteti ka aty 11 antar, por nuk është vetëm këshilli, janë dhe organizatat e tjera që ndihmojnë, që janë të përfshira në ambrellën e këtij komuniteti, pra shoqata e grave, një shoqatë me vërtet e cila mjaft aktive, pra janë edhe klubet futbolistike këtu, shoqata e pensionistëve, shoqata e të rinjve, ashtu që janë disa shoqata këtu që ndihmojnë në organizimet e këtyre festivale apo mbrëmjeve. Kjo më intereson të mënyra se si arrini të organizoheni. Do të thënë, të gjitha këto shoqata e kanë një bashkëpunim jashtëzakonisht mirë, le të themi, për të pasur pastaj sukses në gjitha iniciativat që merrni, apo? Po. Kur vjen fjala për në organizimin e festave, janë të gjithë të bashkuara dhe punojnë të gjithë së bashku, por se cila shoqatë kuptohet në vepron në mënyrën e tyre, si që thash, Kupa e Shqipërisë që u mbajt është në organizimin e skuadrës futbolistike Shqiponia, por edhe skuadrat tjera ndihmojnë dhe janë në koordinim me... Po. Po. Atër këshu, gjithashtu në fillim përmenda që jeni një moderator në radion e komuniteteve 3Z. Pra, dhe përmenda që jeni moderator vullnetar nga informacionet që kam unë. Mund më thoni si funksiononi në këtë radio dhe si është puna atje si moderator? Si është pjesë e medjave në Australi? Ky radio program ka një histori 33 vjeçare tani më dhe është e bazuar në punë vullnetare. Pra çdo nga secili nga programet ka një orë, 2-3 varet nga mundësit,
hapsira dhe... kore që është para parë. Po, do me thënë programi unë shqiptar ka 2 orë në javë të ditave të marta dhe të premte nga 1 orë dhe si që thash është në bazë vullnetare, ne nuk jemi të pagur aty, punojmë për sa për të informuar komunitetin shqiptar dhe qëndroj këtu për disa vjete se di, po 10-15 vite të fundit. Janë goxha vite. Edhe pse është punë vullnetare, unë si që thash ka patur mjaftë të shqiptarë që kanë kontribuar edhe me dërte të pandimin e tyre në sot nuk do të kishim këte që kemi. Është një radio e cila është shumë ngushtë e lidhur me komunitetin dhe bile njëherë në një festival i kam thënë një bashkëdhetari tanë se a ka nevoj që sot ne, kur telefonat i kemi në dorë dhe i kemi lajmet, këngat dhe gjithë qka, a ka nevoj që unë të humë kohën time, të shpenzoj kohën time dhe të jem vullnetar? Më ka thënë një fjalë që nuk do të haroj kur dhe më ka shtyrë që unë akoma të qëndroj në këtë radio. Më ka thënë se kur isha i vogël dhe kur më thoshin prindri se do të shkojmë në qytet, sepse jetonim në fshat, gjithë natën nuk më zinte gjumi sepse do të shkojmë në qytet, do të bledo një akullore, do një palpantola. Të njëjtën gëzim sa e ndi prapë edhe sot ditave të marta dhe të premte kur është ky program. Ashtu që kjo më ka shtyr mua të mendoj se sa e nevojshme është ky program për disa nga bashkëdhetarët tonë, të cilët siç tha ai mirë ti që e ke telefonin, por unë që nuk e kam, sa ku do të informohem me lajme nga komuniteti dhe nga vendlindja. Qartë. Atëherë kështu, dy herë në javë, cilat janë tematikat kryesore që ju përfshinë në këtë emision? Janë në përgjithësi informacione ose keni dhe intervista ose si zhvilloni punën atje? Në fillim kemi disa lajme nga vendlindja, ditave të marta, kemi një gazetare, super gazetare nga Tetova, e cila na raporton. Po ashtu 10-15 minutat e para ja kushtojmë lajmeve, ndërsa më vonë ne kemi dhe lajmet e komunitetit këtu, por edhe kemi dhe intervista të ndryshme, siç patëm sot një intervistë me përfaqësuesit e Kosovës, të cilët marrin pjesë në turnamentin botëror të notit këtu në Australi, dhe një prej noterve që përfaqësojnë Shqipërinë ishte një djalosh i cili jeton në Australi, pra çdo herë ka intervista të ndryshme. Shumë herë jemi përqendruar edhe politikës, por përmes kësaj radios në fakt ne i kemi zbuluar edhe këta talentet e rinj që i përmenda pak më parë në festivalin. Po, e qartë. Atëherë, për fund, doja t'ju pyes, megjithëse thatë që 10-15 vite jeni pjesë e radios, atë në mënyrë vullnetare dhe ju përgëzoj arsyeshëm shumë për këtë, sepse është me të vërtetë një punë e cila duhet përgëzuar dhe duhet trokitur. Mendon që ka ardhur koha për t'u bërë ndoshta edhe me një hapësirë televizive atje shqiptarët? Para Covidit u hap një televizion i cili duhej të vinë në fakt këtu në Australi, Alb Australia, përgatitur nga Alban Hoxhaj nga Shqipëria. Në fakt ajo ekziston në app, por nuk është arritur akoma që të vi këtu, ne pritëm, mirë po Covidi na pengojti, dhe mundësit ishin këtu që të hapet një televizion, por si që dim ka edhe më shumë punë edhe punë vullnetare, me siguri, por do të ishte shumë mirë, me vërtet do të ishte te për bukur që të kemi edhe ne një televizion aty ku do të munden bashkëdhetarët jo vetëm të dëgjojnë, por edhe të shikojnë bizneset tana, arritjet tona këtu në Australi, do të ishte me të vërtet shumë mirë dhe shpresojmë se kjo do të ndodhë së shpeti. Dakord, e qartë. Atëherë, unë ju falemendoj zakonisht shumë për të lidhje direkte. Uroj që të rritet sa më shumë interesimi për një mbarvajtje akoma më të mirë të gjitha organizimeve atje në Australi dhe jo vetëm mbi 50%, po letje 100% pjesëmarrës gjithë shqiptarët atje në ato aktivitete. Dhe uroj dëgjohemi prapë për organizimet të tjera dhe aktivitetet tjera që do mbahen atje në Australi për t'ju dhënë edhe në një mbështetje aq sa mundemi nga pjesa këtej e tokës. Por jo kaq herët në mëngjes. Jo kaq herët në mëngjes. Atëherë do duhet të ne të përshtatim ndonjë orar nga emisionet e mëngjesit për të pasur lidhje direkte. Ishte kënaqësi. Faleminderit. Ju falenderit. Atëherë të dashur shikues, kjo ishte ajo se çfarë kishim përgatitur për të
emision në televizionin 21, në emisionin Pastel dhe sigurisht nga këtu unë ju lutem të përshëndetur, ju falenderoj arzakonisht shumë për vëmendjen dhe ju le takim deri në episodin e radhës si gjithmonë ora 17:00 me të ftuar të ndryshëm dhe dinamika normalisht nga më të ndryshme dhe më të rejat. Deri atëherë, mirëmbeçje.